dhe klasët e 7-ta. Si keni qenë? Sot në biologjinë e klasës së 7, ne do hyjmë në kapitullin e ri. Në kapitullin e ri ne fillojmë mësimin shkencën në zbatim. Dhe në këtë mësim kemi larmia e fluturave të natës. Ju do ta shikoni edhe në tekst, por fluturat e natës janë disa llojesh në bazë të studimit që është kryer nga një vajzë në moshën tuaj. Ana është një vajzë e cila është në klasën e 7. Dhe asaj i është dhënë si detyrë që ajo të studiojë fluturat e natës. Pas studimit që ajo bëri, gjeti në pyllin pranë shtëpisë së saj 25 flutura. Ajo i klasifikoi fluturat, po si do thoni juve? Ajo i klasifikoi ato sipas ngjyrës që kishin në trup. Së pari, ngjyra e fluturës ishte gri e lehtë. Na falni për vizatimet. Së dyti, ishte gri e gjelbër. Dhe disa lloje flutrash ishin me gri të errët. Për caktuar numrin që kishte secila lloj fluture, ajo fillimisht bëri shënimet 4 vija dhe 1 vi të pjerrët në mes që tregonte 5. E njëjta gjë për numrin 10, domethënë, pastaj edhe dy të tjera. Gjeti gjithsej në pyllin në kontrollin që ajo bëri 12 flutura me gri të lehtë. Pastaj numëroj fluturat me gri të gjelbër që ishin 8 dhe me gri të errët që dolën 5. Ja tregoj të gjitha këto që i kishte vendosur në një tabelë, ja tregoj mësuesës së saj. Dhe mësuesja i tha Anës që ti vendoste në një mënyrë grafike, në mënyrë që shokët dhe shoqet të arrinin të kuptonin se si i kishte paraqitur ajo. Atëherë Ana bëri paraqitjen grafike me shtylla. Dhe këtu kemi shtyllën më të lartë, ku janë fluturat gri e lehtë. Këtu pastaj kemi fluturat gri e gjelbër, dhe këtu kemi fluturat gri e errët. Ajo bëri edhe një grafik tjetër. Grafiku gri e errët. Kjo është grafiku gri e lehtë, dhe këtu është grafiku gri e gjelbër. Po ta shikoni nga ana juaj, me që se ju keni mësuar në matematikë se që është grafiku dhe se si ndërtohen grafikët, atëherë më letë nga na juaj do të kuptoj grafiku me shtylla. Është më i letë për të kuptuar, sepse numrat janë të përcaktuar sakt, dhe mund të nxirni më mirë numrin e gjallësave që bëjmë pjesë në atë ngjyrë. Tani, zysha ose mësusja i tha Anës që kjo paraqitje është më e mirë, apo kjo paraqitje është më e gabuar, por nuk ka lidhje se kush është paraqitja e sakt apo paraqitja e gabuar. E rëndësishme është që Ana studioi gjellësat dhe arriti të bënte një lloj përcaktimi, një lloj grupimi. Po pse në pyllin që kishte pranë janë më të shumta fluturat me gri të lehtë? Dhe pse janë shumë më numër më të vogël ato me gri të errët? Ne dim që ngjyrat e pyllit janë të larmishme. Atu kemi të gjelbërën, atu kemi të verdhën, po të gjelbërën me gjithë larminë e saj, të verdhën me gjithë larminë e saj. Pra, gria e lehtë është lloji i flutrës që mund të gjendet shumë më tepër në një mjedis të tillë ku mund të kamuflohet lehtë. Ashtu sikur se pas saj vjen dhe gria e gjelbër, por është pak më e vështirë për të gjendur, sepse ngjyra e gjelbër është më në masivitet në pyll. Ndërsa ngjyra e zezë, ndoshta numri i gjallësave me ngjyrë të zezë është më i vogël, sepse gjenden akoma dhe më lehtë nga gravitqarët. Po çfarë do të ndodhte nëse në pyll do të kishin, domethënë pyllin do ta kishin pranë në zone industriale? A do të gjendeshin lehtë fluturat gri të lehtë, apo më lehtë do të gjendeshin fluturat me ngjyrë të errët? Dhe pse do të ndodhte kjo? Nga ajo që ne do të studiojmë në pjesën pasuese të mësimit, do të vëmë re që më lehtë do të arrin të gjendeshin ato fluturat me gri të lehtë. Numri fluturave me ngjyrë gri të lehtë do të ishin më të dukshme në pemët të cilat do të ndryshonin ngjyrën, do të ishin më të errëta, dhe gravitqarët do të arrinin të dallonin më lehtë ato se sa ato me ngjyrë gri të errët. Kështu që jo vetëm Ana ka studiuar, por edhe shkencëtar
Në Angli kanë studiuar her pas here numrin e gjallësave në pyjet e tyre. Ata kanë arritur të studiojnë dy lloj flutrash biston betularja. Nga studimit kanë pas me gri të lehtë, kanë pas dhe me gri të errët, dy lloj flutrash kishin. Në fund të studimit ata arritën në konkluzionin që fluturat me ngjyrë gri të lehtë para industrializimit ishin në masivitet në përpyje. Sepse fluturat me ngjyrë më të errët gjendeshin lehtë nga graviqari dhe graviqari konsumonte ato. Ndërsa pasi u bë industrializimi, pemët ndryshuan ngjyrat, ato që gjendeshin më lehtë ishin me ato me ngjyrë gri të lehtë. Ishin të lehta për të kapur nga syri graviqari. Si pasoj, ato ishin më të sakrifikuara dhe si pasoj, numri tyre u zvogëlua në këto lloj pyjesh. Me kalimin e kohës, banorët që ishin në zonën ku jetonin biston betularjat, ndryshuan faktorët mjedisor dhe sot përsëri kemi një numër më të lartë të fluturave biston betularja me ngjyrë të qelët, sesa me të fluturave biston betularja me ngjyrë të errët. Ju faleminderit për vëmendjen dhe kalofshit mirë, dëgjohemi në mësimin e ardhshëm.